Çmimet e garantuara vazhdojnë edhe për muajin shkurt. Qeveria vendosi që masa për ngrirje të çmimeve të produkteve ushqimore dhe pijeve jo alkoolike të vazhdojnë deri më 29 shkurt. Me ndryshimet e miratuara në vendimin ekzistues me propozim të Ministrisë së Ekonomisë, kufizimi i çmimit zgjat deri më 29 shkurt 2024 në vend të datës 31 janar 2024 për disa lloje të produkteve ushqimore bazë përkatësisht orizin, miellin, bukë dhe produkte produkte të tjera buke, biskotave, politankave, makarona, mishit dhe produkte mishi, qumsht, vez, djath, djath dhe produkte të tjera të qumshtit, uj natural dhe të gazuar dhe lëngje pa gaz dhe të gazuar si dhe lojeve të caktuara dhe birës së letë, njoftojnë nga qeveria. Në kryetari lidjes së sindikatave të majqizonis, për sektorin privat, Ivan Peshevski kërkoj shtimin e mbiqyrjes nga inspektoriati i tregut dhe nga inspektoriati i punës, sepse vërëhen rritjet të të shmimeve në shitjet me pakicë në përmarkete. A i thanë se në gjithë vitin 2023 në sektorin e ushqimin dhe pjeve jo alkoholike ka pasur shtrejtim të vazhdo e si pas shportës së konsumit. Nga Ministri Ekonomisë tonë se masat janë vazhduar nga që kanë treguar rezultatet të dukshme duke krasuar inflacionin e vitit të kaluar që ishte mbi 20% për produktet ushqimore dhe pjet jo alkoholike, kurse inflacioni përgjishëm ishte 14.5%. Si pas resorit e ekonomisë, aktualizat aktualisht inflacioni ushqimeve është 0.1%, ndërsa inflacioni përgjithshëm nuk e kalon kuotën e 3.5% në nivel vendi. Ky vazhdim jep mundësi kuvendi që brenda muajit të shkurtër të miratoj ligjin për parandalimin e praktikave jo korrekte tregtare që sipas qeverisë është rasti i parë në të.